Partia Demokratike akuzoi autoritetin kombëtar të ushqimit se është përgjegjës për mosbërin analizave prakullore që përmbajnë oksid etilenin, që shkakton kancer. Në një dalje për media, drejtuesi i Departamentit të Shëndetësisë Ilir Ali Mehmeti denoncoi rastet kur autoriteti kombëtar i ushqimit, i cili është përgjegjës për mbikëqyrjen e sigurisë ushqimore, nuk ka kryer analizat e nevojshme. As në vitin 2021 e as më tej, AKU-ja nuk ka ngritur alertin dhe AKU-ja nuk i ka kërkuar ISUV-it kryej analiza laboratorike për gjetjen e oksidit etilenit. Për veprimet sa më sipër, Kontrolli i Lartë i Shtetit ka kryer kallëzimin penal pranë prokurorisë në gjykatën e shkallës parë Tiranë. Por as kjo e fundit nuk e ka çuar më tej çështjen. Por fatkeqësisht ky nuk është rasti vetëm kur AKU-ja nuk ka kryer këtë detyrë madhore. Kujtoj për shembull rastin e përdorimit të sasive të tejmëdha të pesticideve të rrezikshme të importuara nga Kina, të cilat konsiderohen me rrezik të lartë nga Bashkimi Evropian, e për cilat AKU-ja nuk dispononte as laborator për analizat dhe as një regjistër për vlerësimin e riskut të tyre. Pas lajmit të bërë me dije një ditë më parë dhe akuzave të Ali Mehmetit, ka reaguar autoriteti kombëtar i ushqimit, i cili thotë se pas njoftimit të marrë, është bllokuar dhe asgjësuar sasia e këtij produkti. Brenda periudhës 7 ditore nga marrja e njoftimit është kryer inspektimi në subjektet respektive dhe më pas është bllokuar dhe asgjësuar e gjithë sasia e këtij produkti. Nga ana e AKU-s është bërë njoftimi për konsumatorin për produktet e përcaktuara në lotet respektive për mos konsumimin dhe kthimin mbrapsht në pikat e shitjes ku e kishin bler. Një ditë më parë kreu i KLSH-s Arben Sheu ngriti alarmi në Komisionin Ekonomisë dhe Financave për tregtimin e akulloreve të kontaminuara me oksid etileni që shkaktojnë kancer. Sheu solli në vëmendje një raport të vitit 2021 për qarkullimin e akulloreve të ambalazhuara me përmbajtje kancerogjeni, teksa hodhi akuza të forta ndaj AKU-s se nuk mori masa edhe pse u vu në dieni.